Shqipët e mija, kur t'ju thom se që kjo lojë kom ju prek krejtve, shumë, s'më keni me besu, se është fillimi i lojës. Besomni, se kom ju prek që kjo lojë. Mirë se erdhe, shqipe, te Days Gone. Një ndër lojrave që shumë kum pas qef me lujt, shqipe, mu i me thonë gjithmonë e kum pas ondër, në fakt e një, shqipe. Edhe në qëfse më keni këshyrë mu vazhdimisht të ky kanali, e kum bo, shqipe, një video me këtë lojën para 3 vjete diçka. Amo vetëm një pjesë e kum lujt ku është një mision me ik zombive. Mirë po, kështu tjetër video s'kum bo në YouTube sa i përket, a din? Kështu që si heri, shqipët e mija, kena mu u mundu me lujt lojën komplet. Mirë po ta shem tash pjesa parë që shpo ecë për jonës juj. Loja thirrët, shqipe, Days Gone. E një këtë lojën, shumë e një, shumë e du. Besom një, shqipe, mu, ku t'ju thëm që keni me u prek ju në fund të lojës. Edhe unë gjithashtu e di se ju i ndi, shqipe, në për kësi loja gjithmonë në fund gati sa s'më ka do lotët, në disa dhe më ka do lotët. Kështu që, shqipe, unë ju kisha thonë, shtriuni, relaksoni, ta shikojna bashkë me juve se çfarë lojë është. Është një lojë, nuk ka shumë horror, mirë po, a din, ka një herë. Është gati si The Last of Us, shqipe, vetëm kjo e ka stilin e vet, a din, mos ta përzina, ama çashtu diçka. Kështu që new game, story mode, normal. Atëherë, shqipët e mia, mirë se erdhët zyrtarisht te Days Gone. Kuku bre, pasha zotin. Inshallah e pëlqeni. Yeah, she's burning up. The knife must have nicked her kidney or something. She's turning septic. How you doing, little sister? So stupid. It was this little kid. This goddamn little kid. The big goddamn knife. Hey, help me. Shit. Another mob. We don't want to be here when they come through. We gotta get to the roof, flag down one of those choppers. All right. Wait, we need help. She's been wounded. What's wrong with her? Well, she's not. Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed. I can't take anymore. Okej, vetëm pak, shqipe, më fani, shqipe, që penali ka e videon, ma boni allall. Se mo nuk e nali shpesh, vesh që tu. Që tonë që peshini, shqipe, kjo është Deacon St. John, ashtu e ka emrin, që tonë që e ka ofër është gruja këti, shqipe. Edhe është e lëndume. Edhe pasha zotin, besom nëse ko mu ko një story që kom ju prej krejtve. Kush e një lojën, ej, sht, mos bëni spoiler se ju rrej. Ju që se nifni, shqipe, besom një mu se keni shumë e thonë: "O zot, jem knaq." Na shta, shqipe, ko mu ko një loje gjatë, që ato pe bëjna me pjesë, po tash tasha e bëj me pjesë, se s'pedi sa e pëlqeni. Amo, një loje dhimshme shumë. Dhe më thonë, ky djali, shqipe, po dan gruën e vet me qu diku sigur, sepse është e lëndume. Mirë po që kanë me shku gjonat, pi që ti momentit, kini me po. Oh, okay, listen, O'Brien. If we don't get her to a hospital, she's going to die. There are no more hospitals. Oh, come on, no more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a MASH unit. Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here, okay? O'Brien. Okay. Shit. I've only got room for two of you, okay? Two. What do you mean you got room for two? You're overweight, okay? I can only take two of you, two. Okay. Come on, help me. Come on. All right, sweetheart. It's okay. You're gonna be all right. I got her. I'm gonna be right back. Dhe me thonë, pi që tu, shqipe, këta tash, po ndahen. Se ky u nervozu, shqipe, ky djali, Deacon, u nervozu me këton, se ky i tha s'ka vend. Edhe i tha: "Unë s'di s'mirë në me kësi shumë, s'di shumë, a din, me shërua në këni", po, ku e pa altin që ja tregova, ma murë grun, e peqon, shqipe, në spital për me shëru. E, unë tash jam vete, që ky tjetër, shqipe, qaj qeli që përrin me mo shokin ngushti tina, se janë dy motorista këta. A din, shumë është e lezishme loja, pasha zotë, vesh se di që. Që ta dy janë. We gotta get on that I chopper. heard what he said. There's only room for two on that chopper. O, bishe, Go. po thot shko ti me grun tone, le mu vet këtu, pi thot, shqipe. Okay. Që edhe komën që I've që been through paska. worse shit than this before. Yeah. Pi thot shko ti me grun tone, une po rri po thot këtu. Oh. A vëshë shive. Where are you going? What? Where? Where? Refugee camp west of Three Finger Jack. No. Boozer is never gonna make it without me. A përshe shipe. Oh, bro. You're not welcome to. I want this back. You coming? A jetë ardhë dhe ti pi thot. A përshe ky shipe i tha grës vet që kena mu taku na. Deke! Na, bro. Oh, shit. What did you do? A e një të e po shipe. E la grun e vet veç me nejt me shokin. Bro, që kjo shipe është vllazni llak. Nejse vlla se ka, po si vlla mo. E la grun e vet, nejse nuk e kalon shipe në atë kuptimin. Okej, mas 2 vjete. Se kalon shipe, bro, far grafik. Let's go. Nuk e kalon shipe grun e vet në atë kuptimin që s'pe da, po thjesht gruja vet është në dur të sigurta, te mjeku. E shoki këti mundet me dek pak tonkin se. Që aton shipe ky Dikën. A mund e pi thon Dik, nëse Dik është fjalë pak pa lidhe, po qysh me thirr be? John, Deacon St. John. Oh my God, çfarë grafik! Ku be farë loj, ko më kone e dhimshme, ropt. Dhe shipe ja këta dy tash. E këta janë të shku shipe tash. We lost him. He can't be far. Wait, hold on. Cut your engine. O shipe, tash kinë se 2 vjet kanë kalu. A dini, 2 vjet kanë kalu. E na tash jena to e lyp gruën teme. Se unë kur e kum pyet helikopteri i kum thon ku po shkon. Ai tha, arrova kum tha adresën. E na që aty kinë se jena të shku. Amo tash s'pe dim ku është ai veni. Apo më kuptoni, kinë se 2 vjet kanë kalu. E që ato është tash interesant. Shit, she's alive. Alvarez. Alvarez, hey. Alvarez. What happened here? I mean, who did this? Was it Rippers? Kush ta ka bon këton, pi thot. Ata kanë bon Ripperat. Leon. Leoni ma ka bon këton, pi thot. Dhe me thonë, këta po një kanë me zvete, shipe. Qysh po shijet? Po një kanë me zvete. Fucking Leon. Leoni ko ka kon shok jo në duket po na paska prin bes. Qa iki? Që përmlidhe? Njeke! Njeke Leonin tash ja kojna në undën atina. Come on. Ah. Okej, ja nisi shipe loja. Dhe ja këtu po e shohim Leoni atje nalt në duket është tu ik. Mujna mi e dhonë qështu boost ka pak motorit. Ah, shipat e mia që ku është ai atje poshtë. Na duhet me nxon tash. Oh, po që po na gjën edhe me armë, o bro. Got ammo! No shit, he can't have much. Është na gjujt me armë shipe qysh po shihet. Duhet me nxon tash. Camp Sherman, Lost Lake. Ajde këtu, ajde këtu. Ajde këtu se s'un ki me ik larg. Ajde qëtu po kësaj na. Juhu! Oh, Marti Leon, Marti Leon. Se di qa me thonë veç. Ko gja shumë ke me pagu që e ke bo asaj vajzës të shkret. E ke prej në bes. Në gjithja mërmo që sa ofër e ki. Bro. Që me pas ka dhe kaprolla këtu. You like that? Yeah? You Oh. son of a bitch! You hit him. Yeah. Whoa, hold up, hold up! He Oh. laid his bike down. Ah, i pas ka gjujt ky. Opa. I pas ka gjujt që i për ky. Që për që shpo na gju, ne? Cover me. Right behind you. Maroj shpinën pak. Okej, që shpo që duhet me nxon tash në. He went that way. Bro, qa ne ka shku, po thot. Oh my God, tash janë nisi loja kështu tamon për me ec karakteri. E, me R3 po thot e aktivizon këto për survival. Okej. Bro, far Where the hell's he going? grafik. There's the shit out of here, but a bunch of freaks. Po ma qënë mollin e Maybe The I was Last of wrong Us. about him having a deal with Copeland. Oh No, my Leon's been fencing God, shit with bro, Copeland for a no long time. way. Finally caught up with him. Po ma qënë mollin e The Last of Us-it, bro. Ah. Shqipot e mija se di qa me thonë për këtë lojnë ashta se shumë pe përmeni, po bro, kjo nuk ka normal. Okej, na Hey, duhet me. hey, wait, wait. Hold up, hold up. Është pak, duhet na me. Shit. All right, let me see. Është pak të ta shojmë se ka shku. Ah. Që ne pas ka shku. Jo, po na pi që tu dulëm. Jo, na pi që tu dulëm. Që tu ka diçka në tokë, o, bro. Aha. Wait, wait, wait. Here, Ah, down this way. pas ka ik që ne Tracks pas are ka ik. fresh. Okej. So where Atë the që hell did you learn to track shit anyway? Used to go elk hunting with my old man when I was a kid. Ended up tracking shit for miles. Që ne i shipe pas ka shku qeni, po na kena me gjithë ato. Aj, edhe mu fshin birt minit, na kena me gjithë shipe. Oh, wow, më ka plagos, oh, më ka plagos, jo. S'ka pluma. Come on. Është pa ka e plagosi ky? You okay, brother? Yeah. Just a graze. Apet Son na of a pas bitch ka can't ika. aim worth a damn. Son of a bitch. I'm fine, Boozer. He must be heading down there toward the falls. He's losing a lot of blood. He's not getting far. Come on. Oh, jo, këni na keshtu dal për misionet, që ne ju pas kanë dash me shku. Oh, që këta që po më kujtohen. Oh, i shipe. Search him. Bleeding out. Well, that's a hell of a way to go. It's slow. A lot of pain, but I suppose you'd know all about that. She was Right, still Leon? breathing when we found her, you piece of shit. I wasn't gonna waste a bullet not on her. Hold on for a second. Hold on for a second now. Where's the stash, Leon? If you tell us, well, unlike you, I can promise you we'll make it quick. Don't look like you'd be suffering for too long. Leon, you got a little problem here. See, they can smell your blood from all the way down there. What do you suppose that feels like? Huh? Torn apart? Eaten alive? Guess he's gonna find out. Fuck you. Goodbye, Leon. No, wait. All right, no. I got it right here. Take it. Where? In the cemetery. It's in the old cemetery. Thank you. No, you said. Do it. Don't leave me out here, man. Do it. Do it! Dhe me thonë shipe i vrejtë që ta zombit poshtë, na ja lypëm shipe station, stash ku ka kësi armatime, sene, tjera, supply-a, ja lypëm këti hartën, e na dha hartën, e unë i thash që se na tregon ku është, ta bojna vdekjen ma të lehtë, që i bjen me të myt me plum, që me njerë desish. Ose tha, tjetra që është ma i keq që është me gjujta ata zombit poshtë. Ata shipe, besoj që i nifni, a din, a edhe unë i njo, po qysh ju thash, janë tepër të frikshëm, bro. You goddamn liar! Do it. Bëne pi thot, mytëm. E majti fjallën shipe se ky i tha që të mys, a din se ashtu kështu ky ka pas me dik se u kon shipe gjak, That's gonna need something for the bounty. Ka pas, qysh me thon, gjak ju kon tu i rrjedh shipe, edhe ky e ka pas patjetër që You did the right thing, bro. Që ne kaluan You don't ata wanna leave zombit anyone to the parës, freaks. bro. Not even a piece of shit like Leon. Okej, po kthejnë ata shte motorrot. Unë për momentin pistoletën qysh mundesh me qit më këto? Aha. Njëherë ndoshta s'kam pistolet hiq. Okej. Ja nisi edhe shime ro. Very nice. Hey, hold up. I want to search this camp, see if I can't find something to fix up this scratch. Aha. Është pak shqipe, po mujsh ta po thot, ah, me marrë edhe kësi resources e, për tokë çka mujna me gjetë këtu. Është pak, çka mujna me marrë në këtu, aha, që si. I got a use for you. Okej, që ta e morëm. Për me kriju një bandage. Asi për mu shëru, qedhen, jo? Okej. E tash, ah, që ku e kena pistoletën? Ta shkojna te këtu, edhe bojna craft. Now I just gotta put them together and yes. Dhe me thonë kjo është shqipe një medkit që mujna me e përdor, adin? Qa të kontrollu kjo këtu, mërë? Use bandage. Është pak, po qysh me përdor bandage-in, mërë? There. Okay. Yeah, that ought to do it. Guess përdora. I won't be losing the arm anytime soon. E qështu mujna me vrapu pak ma shpejt tash. Thought we were going hunting tonight. Take some bounties into Tucker. Well, not if it's pissing down rain. Nah, man, we need the camp credits. Gotta stock up on supplies. Yeah. Okay. I don't want to be out all night, though. Ke më rrinjëm të motorat shqipe. Na duhet ndoket me nrejq motorin e tina, a? Gonna see if there's anything we can salvage on Leon's bike. No. God damn it. What? Oh, dikush. Son of a bitch. Oh, motor Guess that's është the fuel line rri. unless you just pissed It's the yourself. fuel pump. Leon. Yeah, shot up my damn fuel pump. Can we get anything out of A Leon's bike? peshe, It's done. Look, që aty shqipe let's që just go back. gjujti, që aty që gjujti me plumaj, ma po s'ka rru ka të farë karburantin aty edhe tash është të rrjedh. to O'Leary Mountain. We'll head out in the morning, find some parts, and come back and get your bike. Dhe me thonë puna është katastrofë shqipe, për momentin. No. I think I got a better idea. Why don't we just get it while we're out here? What? Well, Crazy Willie's isn't far from here. Let's just head over there. What are you thinking? We were going out hunting tonight anyway. Që ku pe fshin Crazy shqipe Willie's as good a place as bicikletën, any. këtë motorin. Yeah. Okay. E po thot ky e dini vend ku me shku, po thot ky shqipe dikoni. E që ati shkojna po thot edhe marr miksi supply-a, okej. Hey, what did Leon give you? Map of some kind. Once we get my bike back, let's head up to the cemetery, look around. Yeah. Okay. Kuku sa koka të fryn shqipe era, edhe të ro shi. So tomorrow, we get the drugs, take him to Tucker, collect on Leon's bounty. Then I say we head north. You think shit's any different up north? Don't matter, I think it'd do us good. Get the hell away from here. Atëherë jena të shku shqipe që ati që ju thash. Ky është shumë shqipe shok i mirë ky, ja pasha zotin. Edhe janë shumë shok të ngushtë këta. Hold on, mujna- something's blocking the road. Careful. Diçka na ka Saw bllokuar a rrugën. setup like this a couple days ago. A bunch of rippers blocked the road with an old truck. Come on, help me move it. Okej, na ka bllokuar diçka rrugën. Ë, mujna mi shty makinat, po thot, okej. Yep. Është pak cilën makinë me shty? Push! Okej. I know. Get the bastard. O, jam ti... O! O, ta... O! O, bro! Qa me bo, mërë? Vesh pak. O, me thik. O. E, të switch target hold enemy dress and press... E, të roll, okej. Oh my god. Oh, shqipe na kanë bo ambush. We're almost there. Oh my God. Na kanë bo shqipe ambush. A din na kanë, qysh me thonë be? Okej, ikum. Vazhdo tash. Ku shqipat e mia, mu i me thonë që një super loj ku mu konë, kena me lujt ka dal ka dal shqipe për qefi. Huh. Coming up on the old Nero checkpoint. We're Ah, po almost më there. kujt, Pa më kujtohet që ky veni, shqipe. A, që tu, kut, a, e di qka ndodhë, shqipe, kënej pari. O, pa sha zotin rrini deri në fund të lojës se kene me Shit. po. How you want to do this? Loan me your shotgun. I'll walk point. Qka po dojnë me bo pi që tu, po thot. Ky pi thot bëjma shotgunin unë ta pastroj rrugën. Që tu shqipe më duket ka me pas në a di, a si, bese që pe dini qa po menoj. O, okej. Looks like that checkpoint had him backed up pretty good. Yeah, a lot of Oh good it my did him. God. I'd rather be buried back with the goddamn pioneers. Yeah. Shit. Look at them all. Bunch of goddamn dumbasses, the lot of them. Mujna me hap shqipe bagazhe. Fed, can we sit here and wait till the goddamn horde comes through and just kills us all? Bad way to go out, trapped in a shithole like this. Okej. Dhe me thonë, kjo është të ecë mas meje shqipe që shenjë to e pa. E unë duhet me ja pastor rrugën këti. Se mos, o, që pi që ty në dalin në shqipe. Oh, pi që ty në dalin ata. Në për që si strokulla rrinë Smell ata. that? Oh, Jesus. There. Edhe, Come on, let's go. edhe i vjen shumë mirë o i Hey, shqipe. hold up. How many Molotovs you got left back here? Era Let's hit it on muti the way vjen. back. Leave it. Yeah. Leave it my ass. Son of a bitch. You're hoping someone's home. Më falni shqipe që për ndërprejet që të se po du pak mja u tregu atyne që nuk e njifni lojën. Në për që si strofla rrinë ata shqipe edhe vjen era keqe shumë këtu. E duhet me ja djeg për mos me dal, mos se ata që aty shqipe qivtëzohen, shumohen. A den që shmju të thonë. E na je prish me stroflën edhe mo. Oh my God, shumë loja qartë është. Sounds like you got your wish. A i në të e një që shënë të për. A i në të e një që shënë të bërtit? There we go. Ha, Deke. Deke! Hey, Deke, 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 Deke. Bro, bro. I think it's dead. You're gonna break my shotgun. Yeah. Okay. Ky shqipe dikoni që ke tiro zombet e pse ka dik është unë u nervozu shqipe pak për gruen e vet që s'un pe gjen, a din? Që aty besoj është që ajo që pe nervozon këto. What are you talking about? Goddamn refugee camp. You only act like this when you're thinking about going up there. Act like what? It's not your fault that she's dead. Është pak If you got on that chopper with Sarah, all that would have changed is you'd be dead too. Gjuj, gjuj. Gjuj, gjuj. Gjuj, gjuj edhe pak, gjuj. Gjuj më edhe ti ka pak. Dhe me thonë këta shqipe ku njët alarmi vin. Nalo mërë nonën. Scrap. Dhe me thonë shqipe qka gjojnë na që si scrapa është mirë. Scrapa shqipe na bëjnë motorin tonë më të mirë. You're not getting your bike through there. Try that service tunnel. See if you can clear us a path from the. O ta qa. O ta. O nonën me qa. O sa më. Ku bro sa më ka tu? Qa e kon tu bo mër ti këtu? As të ka zonë gjumi a qysh o bac? Sone pas ka zonë gjumi shqipe këton këtu. Ok, ti marrë me qëta shqipe qa na duen. E tu na i sen jo. Mojna me shty makinën. Aha, sa ne ke e bloku me rruga. Që u kon makina në lerë bile. Edhe kena mujt me shty. Oh, alarmi. Hell. What ta. Deke! I didn't plan on this, goddammit! A ka alo, a? Pa ball mër mos bën. A, nonën. T'ja marrë mi edhe scrapat. T'ja marrë me qata scrapat. Mos ka nëjë sen që të. Që u scrapa. Ka scrapa që i pen kësi ekra, shrafa, sen, a din. Që edhe shtu paska. A, që tu më duket te bagazhi i polici. More freaks! Te bagazhi i policisë ka gjithmonë pluma më duket. Ua! Myto mërmo. Myto. Ua. Arsyeja shqipe pse për myt janë se s'po du me argju pluma në ta, din se pluma që i pen të limitum në këtë loj. Ah, morëm shqipe, edhe plumat pistoletës, a kam edhe pistolet una? Bro. Ma mirë me pistolet mos mi argju plumat e shotgunit se shotgun janë shumë i fort. Okej, vazhdojnë atash, qëtu pas ka kësi të policisë. Se këtu ka pluma gjithmonë shqipe te e policisë ka pluma. Tash mojna na me vazhdu, mos edhe një Another kokaç. nest. Oh. Yeah, I smell it. Oh. Vesh pak. How many Qysh mund- Molotovs you got left? Oh. You just used the last one. You got any shit to make more? Yeah. Okej. Ta marr shqipe edhe një molotov. I ka ky këta senat për me kriju një molotov, a din? Se i thash a ki This'll just molotov. take a sec. Vesh pak, ku marrohet molotovat mërë? Aha, That'll do okej. Qa shqipe? Një, dy e gjys. it. Ready? Here they come. A ja dega mërë? Hey, come on. Get Ah. on. Yeah. Okay. Okay. Give me a sec. Tash mujna me ik shqipe kena pastoru rrugën. Ah, man, fund I've më been thinking dolëm about what drejt. you said about riding north. Just saying, you need to get away from here. Clear your head? Më falin shqipe vetëm pak, që shto? Oh. Okay. In the morning, let's turn in the bounties and we'll hit the road. Hell yeah, brother. Now you're talking. Okej. You wanted a freak show. Oh. Shit. Place is crawling. Oh. Oh. Aj, aj, aj. Shit, we're gonna need more ammo. What are you thinking? And I already know it's a bad idea. You just ride on through. You pull as many of them off as you can. And I go in through the back, down that hill, find the garage. Shit. All right, you just give me a few minutes to find the part that I need. You ride back, we ride the hell out. Okej, do me thonë, t'ja shpjegoj shqipe se çka pasi, se kur po folin këta so po folin. Do me thonë, na kena shqipe këtu me i lyp qata pjesët për motorin tem, se motori jem, që e dini atje, i ka kërsit një pjesë, edhe s'un po mundet me ecë. E ky i tha, ka shumë zombi këtu. E shokit unë i thash, shkoti me motor, e ata ku tanin motorin, ka rruga, ata shqipe shkojnë mas zhurmës, se janë zombi, budall, mas zhurmës këtina, disa prej tyne. E qata që ecin tha, unë e tha po këshyri me shku te garazha. After I kill a few of the bastards. Swear to God, you got a death wish. E ky Like po I thot, said, okay. Not tonight. Come on, you stinking sons of bitches! Hajde ta shem shqipe. Oh, qine që shpeni e kjera ton. Come on, that's right! Here I am, motherfuckers! Open up right here! Oh my God, okay. Bro, çfarë loje lezetshme me shifne be shqipe open world. Këshyrne be bro, pa është zotin shqipët e mia, vetëm një hater bro nuk e po qenë këtë loje. Shifne bro. Është open world. Personi të tretë, GG be bro. Kjo lojë meriton ma shumë shqipe pëlqime. Okej. Atëherë shqipe na mujna mecë edhe ka dal, pa na po naj zombi. Goddamn No. newts. Go on. Get out of here, you little shits. Që ta shqipe që pishini thirën newts, që ta t'vajt. E që ta t'vajt shqipe janë që hypi në për kulma në për sene, janë shumë majmuna. E këta nuk janë fort këshi shqipe që ta, ma të këshi janë do tjerë. S'pas na dhe shumë energji, mërë unë e vesh pak, a muj me përdor një... ta përdor shqipe një bandage, a muj me bë craft, po. Okej, mirë është. Ta qes pist... Uuu, që ku ka njone. Ku ka njone. Shpa kam... Bushes provide cover if you haven't been spotted, can use it. Okej. Mund është mi gjujt me guri, po thot, për me bo distract. Është pak, ja, mujna na me myt këto pi përmaset. Okej, qëta do shta me di shqipe a muj mi myt pi përmaset, a din? Me thonë po mujshna. Atër na që ne të poshtë kena me shko. Oh, sa shumë paska, bro. Që tu të policia është mirë mi marrë do pluma. Hajde, inshallah s'bën alarmi. Shqipe, në për kësi loja do të mutut, inshallah s'bën alarmi i kerrit. Me bo alarmi. Me bo alarmi i kerrit, shqipe, vaj halli. Okej, atë pra që tu duna me mytë edhe qëto. Veç inshallah së më shojnë ata tjerit. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Edhe pak, edhe pak. Okej, mirë është dhe qëto. Qështu mëjna me po mos ka naj zombi. Ndoku që tu jem të një zonë. Kuku. Bro, që tu jem të nimër, që tu ka zombi, bro. Me qka dush lidh, na? Ajo, jashtë koka. Dhe me thonë që shtu s'po mi qet vizioni, ja? Duhet me bo upgrade. Po, oh, qa gjeta. Oh, qa gjeta. Frigorifer. Melee weapon can be found in the world and this upgrade for the bot knife. Use it to take your enemies out faster, okay. Qa ka këto? Se alkohol për me bo. Jam të ecë shqipe ka dalë se për momentin jam të një dhe zombi shtu afër. Muj me bo tash edhe craft. Au, i posta plot. Se s'po du shqipe mi mytë se shumë zombi ka, bro, adin. Po që tu bëjmë të një zonë. Ai, sa të kshi jo vlo. Vesh pak, vesh pak, vesh pak. Na shqipe kena me shku qanej. Amo, pse be qëtu s'ka rrug? Që qëtu me i. Atër, që shpo shia shqipe. A, një bash qëtu rrinë ata që pjastrukëve. Shive që shpo ecin si kur. O, më ka po. A, më poën, më poën. Më po. Ajde besa pa t'ja o mami qkan, ajde këtë. Ja o hëngsha mami qkan. Oh! What i djallë? Oh, no. Okej. Ta përdori një kësi. Okej. Mirë shqipe dej qëtu. Ta këshirë mos ka nësën bagazh. Qalla s'bën alarmi, qalla s'bën alarmi. My të marë? Ah. Po qaj e kon të bon këtu mërat, pas kam shel dikush, a? Allah i le shqipe më të në komente qa u kon të bon qaj i vëglushi që aty, bro. Po ka kon shi. Opa. Okej, na shqipe që ne kena me shku. How's it going, brother? You ready? Not yet. Still gotta find a way into Willie's garage. Gotta be a fuel pump inside. Well, hurry your ass up. I rode past one of those, now what the hell do you call them? The shit that Rippers put up. Sigils. Yeah. And it means they're up here somewhere. Okej, më thirrë shqipe Buzeri, tha a më rrini të qaja garazha. Unë i tha shqipe jo alo, adin. Është pak tash cilën me marrë, o bro, a me marrë qaton? Jo, ma mirë qaton, pelon. Okej, qëtu më do kë s'ka nëjsen mua. Ta këshyri mos po gjojnë scrap shqipe këtu, se scrapa shqipe jenë për me bë upgrade sene. Au, kësi që nuk bën zoom duket suppressor. Qa, thash, suppressori për pistoletën. Ujna m'ja vendos suppressori, qa. E tash më duket kjo është veç për disa gjujtje. To e kena këto për benzin, s'na duhet njerë. Dhe me thonë garozha ku ka qëtu shqipe të qke kaltërta. E s'pas. Opa, o, nonën e bicirrukit. Ajde këto, ajde këto, ajde këto, ajde, ajde këto, ajde këto, ajde, ajde këto, ajde, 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 kavamik, ajde, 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 të t'jap çokoladë, ajde, ajde të t'jap çokoladë, ajde, është çokoladë të t'jap, ajde. A, qa po përtit një ju? That's right. Ua, nonën e picimulit. Ua, që mërë? Ku këtën këtë energji mekanik bicirrukat? Ku shipe një trot vajle? Okej. Vesh pak, qysh, ka unë hyrja, do të me gjithë hyrjen. A, që? I marrë shta senet. Që pi qëtu, a? Inshallah, që? Okej, më thuj shipe kja. Okej. Më thuj, ja, vesh pak, qysh me dhejs dritën. Okej. Ta mujna për me kriju molotov. I marrë me qëta scrapat. Nejna najsen jo. Apet edhe këtu kerozin. Një najsen. Oregano. Okej, nuk e di qa mora që aty, që tu najsen. Oh, pluma. Yes, please. Oh, vetëm një pluma ka dhonë Gotta be a pistoletës. fuel pump in here somewhere. Ajde shtu ta bëjna scrap najsen. Ha, që ku pas ka motor? Ah, që fuel pump, që ku ka shipe ky motori. Vesh ti marrë shta sene. Edhe këto merri. Që ta scrapat së më për se jenë full, po thot mu. Ta ti marr, edhe ta shkojnë atë motori. Ha, që shipe. Se bash që kjo neve na u ka Boozer, prish. you there? I found the part. I'm heading out to the highway. Deep pot. Rippers! Rippers! No, no, ah! Oh! Ah, shit! Oh, Rippers. Boozer? A Boozman? njët, a njët të shipe. A njët të Hang on, shipe. Boozman. I'm coming. O, që ku kuka? Ma shpejt, ma shpejt. Shit! Ma kanë kop buzerin. Boozer? Where are you, man? I hear him. Merë më qëta. These tats are dead symbols of a dead man. Dead symbols of the lost. Më falni shipe të shka që pjo ndërprej edhe qëtu, më falni. Që qëta që peshini këta nuk janë zombi shipe. Po më ne freakers, se zombi këta s'thirrën loj pa janë freakers. Tash, qashtu bro, si kanibola. E qëta që janë me shenja në trup, nuk janë shipe freakers, zombi, po dojnë mu bo si ata, amo janë njerëz normal. Nuk janë asi, po dojnë kinë se mu bo si ata janë si një lloj grupi. Janë një organizat, janë plot shipe, me qindra minja janë kësi në këtë vendin. Get off me! Sons of bitches! Biker man! You must be brought low, biker man. For you are lost, and we are found. Fuck you. Teach him the path, brother. The path. We will show you. You are not one of the found! You are the lost! The path. You are lost! Low. Get low. Low. Babe. Bro. Rippers. Son of a bitch. Shoulder swapping. Okay. These tats are dead symbols of a dead man. Dead symbols of the lost. Qajnë të mi bon. Bitches! Over here! You sons of bitches, get off them! Ripper assholes, Ah, come on! njonën, ko me ta ongër. Eze. What? My të mërmo. My të mërmo. Boozer. Bitches, I'm gonna kill them all. Every fucking one of them. Oh my God. Oh, shit. Oh. Let me help you up. I got this. No, you don't. Come on, get up. Fucking Rippers. We gotta go, pal. Dy sene shqipe në qëtë moment i kam. Ja pas kanë asi dorën shqipe, ja kanë lëndu me flok, që sën munat ky mom duket pi dorës djall sen me bo. E dyta sen është shif në që të posh meje kush janë të ardhë rrugës. It's like they were waiting for me or something. Fuck! Ah! I didn't see them, and then they were on me. Oh, okay. My arm. Don't look at it. My goddamn arm. I'm serious. Don't look My at it. God! Don't look at it. Get on the bike. Oh, shit! Come on, go, go! Fucking Rippers! Ku qaj pas kanë bon kraj shqipe, ja kanë djeg o bro. Shit. Thought we'd never make it. Hey, why don't you wait out here? Let me make sure it's all clear. Screw that. There's a bunk calling my name. Bro, të regani shqipe komente, apo ju dhimat. What? Not like there's much to steal. Just gonna reintroduce myself. Oh, thank God. I'm gonna go out, find some shit for your arm. You get my bike. You gonna be okay? Yeah. Good. Yeah. I'll head over to that neuro checkpoint. They gotta have sterile bandages and Wait, painkillers. don't leave my bike there. No. I'm gonna be going out on foot while it's still light out. Hey, I've got some ammo if you need it. In the footlocker by the door. Thanks. Hey, don't take my shotgun. Boozer. All right. Here you go. Thanks, brother. Just feel kind of naked without it. Okej, dhe me thonë shqipe qysh pe vreni edhe ju, ky Boozeri, shoki, si vlla, ky Boozeri shqipe një të po është shumë keq, dorën e djegme edhe po dënë vesh me pushu për momentin, e unë i thash, po shkoj diçka të një nero checkpoint me shko me marrë shqipe kësi far gazë sterile, kësi sene për me mbështjell, ndim të parë, edhe, e këtu do me thonë tha i kam do pluma ky, edhe pas në këtu një sen që ma pas ka dhonë, që qëto, drifter crossbow, a marrë për qëto, edhe me shku shqipe mi marrë, që atje, a din, që ato, edhe me ja prun këti shoki tem. Asha kam në sen, e na për momentin shqipe na qëtu për rina, qëtu pas na pluma me marrë, okej. Për momentin qëtu shqipe na jena të nejt me këto. Kështu që ta ulon të shqipe pju thot juve, me që kaq pe përfundoj pjesën e parë, po pres për juve në komente me më tregue, a me vazhdu, a mos me vazhdu këtë loj. Qose bon shqipe 4200 lajka, atëherë 100% u më thëni mund që vazhdoje. 4200 lajka shqipe e tregojnë dashnin edhe pëlqimin për këtë lojë. Momenti që i shoh vjen pjesa dytë edhe deri te pjesa e fundit. Kështu që kjo ka qenë shqipet e mia, like, comment, subscribe. Ju dua shumë, ju rujt Zoti edhe bye bye.